ne duhet i kemi 80 veta të cilët qëndrojnë në sallë dhe votojnë minimalisht. Konsiderojmë që nuk mund të shkojmë me 80 në votim. Po doli 79 numrin fund, automatikisht shkojmë në zgjedhje. E kemi prioritet absolut në situatën aktuale politike evitimin e zgjedhjeve. Duhet të sigurohemi që jo t'i kemi 80, po duhet të sigurohemi që t'i kemi një 84-85. Dhe për këtë është duke u bërë beteja me këto komunikime e me këto takime të cilat po i zhvillojmë. A ishit e Vjosa Osmani tash në takim me qenë se takimi me Lumir Abdexhikun? Edhe ajo Unë jam vazhdimisht në komunikim e në takime me të gjithë këta, kur s'ka qenë atmosfera më konstruktive me opozitën, mirë po atmosfera më konstruktive nuk nënkupton automatikisht hapa konkret. Tash 30 nuk zgjedh punë, edhe njerë po e theksoj, as 80 nuk është garanci. Duhet 84-85, që t'jemi sigurt për 80, por si lëvizje vetëvendosje, ne e kemi në dorë një 30 për një kandidat. Me pakica tjera, si 6 që jemi, i kemi 2 kandidat. Por është problematike sepse edhe 14 të tjerë nuk i kemi. Na lejoni që të përpiqemi edhe sonte, edhe nesër, e pas nesër besoj që duhet të mësohet për këtë gjë. Pa dyshim që do të diskutojmë edhe për emra konkret, por edhe njëherë po them, mundësit janë aty, nuk ka nevojë të shkojmë në zgjedhje, por për shkak të mundësive që janë aty, është e arsyeshme të mos shkojmë në zgjedhje, veç se nuk është hera e parë që në Kosovë ndodhin edhe gjëra të arsyeshme. Pra unë edhe njëherë bëj thirrje që të mos shkojmë në zgjedhje, të sigurohemi që do t'i kemi së paku 80 aty dhe më pastaj të vazhdojmë. Padyshim që në vijim do të flasim edhe me emra konkret sepse ju e dini që nuk mjafton një kandidat, duhet 2 kandidat. Faleminderit shumë.